Agjencia e mbikëqyrjes policore ka arrestuar një punonjës policie dhe tre shtetas, ndërsa dy të tjerë procedojnë në gjendje të lirë. Në kuadër të një hetimi proaktiv me metoda speciale, AMP finalizoi operacionin për goditjen e një grupi kriminal në zbatim të vendimit të gjykatës së Fierit, duke arrestuar në flagrancë punonjësin e policisë Lorenz Gropa me detyrë trup shërbimi i patrullës së përgjithshme pranë komisaratit Fier, si dhe shtetasit Klevis Gropa e Ledion Gropa, kushërinë të tij, të dyshuar për veprën penale prodhime shitje të narkotikëve, veprimtari të cilën dyshohet se kryeni në ambientet e një bar kafeje në Patos, pronë e punonjësit të policisë. Gjatë kontrollit të banesës së këtij të fundit u gjetë dhe u sekuestrua një qese me pluhur të bardhë në dukje lënd narkotike kokainë me peshë rreth 41 gram, dy cigare me lënd narkotike hashash, dy peshore për peshimin e lëndës narkotike, dy armëzjarri dhe 11 aparate celular. Nga veprimet hetimore, si deklarimet apo këqyra e telefonave, u dokumentua implikimi në trafiku në armëve në Greqi të shtetasit Skerdi Lajt Levendi, i cili u arestua për trafikim të armëve dhe municioneve pasi negocionte me persona të tjerë lidhur me këtë veprimtari të palishme. Gjithashtu janë proceduar në gjendje të lirë Bruno Ferhata, i dyshuar për organizim të lojrave të palejuara dhe vënje në dispozicion të ambienteve për lojra të tilla, si dhe shtetasi Maliq Gropa, babai i policit, i dyshuar për prodhim dhe mbajtje paleje të armëve të gjuetisë dhe sportive. Vijojnë hetimet për përfshirjen e mundshme të personave apo punonjësve të tjerë të policisë në këtë veprimtari të palishme.